Shiko ti gjen njerëz idealist. Edhe një, që thonë do bëjmë rotacion. Po u pëlqen më të besojnë, domethënë u kanë qejf t'i gënjesh. Kjo është Jo, s'kan realiteti. qejf, kanë qejf pra, besojnë, njerëzit duhet Po të na kenë lejë besim burrë në marrë diçka. tash i E, po pak tani zotin. kanë qejf t'i gënjesh. Po çfarë po më le Po ty pse atë mo, nuk kuptojmë ne. Edhe një herë, jo Po s'kupton. nuk jo, mo jo. Sa po s'e kuptoj, Po jo, s'kupton. mor, ti tani Ti s'kupton nuk asgjë nga kjo punë. Po, Se po të aha, kuptoj, po, po. s'kishe kandiduar me atë parti. Po. Do rri Ashtu shtëpi. Po ishte sigurt që Po s'kupton ti asgjë. që kupton pse kandidon me një parti që s'fitoi asgjë? Ja ta them unë pra. Ta them unë, ta mbaroj. Ti për çfarë e bëre? Po më le të flas, e mbaroj. Po mirë, ha, ma thua. Ashtu, dakor. Ta them unë. Të lutem, vetëm shif në kamera. Po se s'di ka të flas para. Atë. Po fol me mua se është. Këta 500.000. u Shifa pëlqen të duenën se e humbin. ke në këndin e kamerës. U pëlqen të humbin. U pëlqen më. Se nuk është hera e parë, kanë 2017, 19, 21, 14 maj, 25. Dhe është e njëjta histori. Nuk ndryshon skenari vetëm në një personazh. Po të paktën janë besnik në humbje. Jo, janë këmbgulës, e di atë me kategorinë tjetër Barcelonës. Po, Ashtu. Se ky ka parti ke Tani këta fituar. dua të humbin, një. Unë e nisa me emisionin që unë dështova. Tani mi që mendoni, po hapni veshët paktën. Po Se edhe s'kemi të dëgjuarit është proces fiziologjik, nuk ka nevojë të mendosh për dëgjuar. Kupton? Thua? Ashtu. Puna është të kuptosh atë që dëgjon. Po dakor, vazhdo, ha se bën dhe si kështu si sofiste tani. Dëgjo, ta Si, më let si mbaroj. qa, si sampiste, Po më let po. mbaroj, sofiste, se kupton sampist sofist. As kaq. Atëherë, të lutem demokrat, hapni Jo, kurs analfabetizmi. E ka nga inicialet Tjetër SB. kandidatët, Sëbiste, të fillojnë kupton? të kalojnë Të tha klasën atë e dytë. gjë. Ah, Po jo, më i tha sofiste deri që e mori. Jo, mori tha sobiste, mo. Kisha shumë Sampista apo sofiste? Sobiste të tha po inicialet SB. Që Sokratin e Po, ngriti dëgjoj. pesë Mbaroj. shkriti. A ka mundësi ta marr? Okej. Kulluri je i madh, fol. Jo, Këtyre të tjerëve që janë Disa do 700.000, bëj, që po e dëpret dhe një zotin Kullurit, dhe marr poltronin mu këtu ke Pa, mua. edhe do bash Ti detyrës. themi një gjithë se mos E të themi pushon mos tjetër. po e Pastaj mundan. filloj me Endrin. Mbaroj. Po. Janë dhe 700.000 të tjerë që e kanë dorën në xhep nga hipoteka, kadastra, letë ndërtimit, subvencione, talljet që bën ky. Shiko, i kërkon çobanit 75 vjeç, dëgjoj pak, në Brataj të aplikoj online për subvencione. Është i madh se ky gjatë është më i madh se ky tjetri. Laert janë brillantë o burr. Po, ama dëgjoj. Po ka një nip ai që Po dëgjoj më mua tani Dëgjoj, se ka një nip ai Po zotëri, se unë kam i gjë, jam i shkëputur nga të dy dhe jam shumë Harta e fitores. Jam mundohem të jem shumë objektiv. Siç e peu vulos në Nuk kuç. kam, edhe një, nuk i kam, nuk e duroj dot të shërbej kujt, e kam problem personal. Dëgjoj. Pra, po ta mbaroj o burr tash. Se ke Julian nga Tepelena, Po prandaj. ta jo, po mbaroj gjë. unë tani. Jam më lart, është Një dukat. sekondë, po, po, gjë. tani, të lutem. Dakor. Tani ç'a ndodh? Këtyre 1.200.000 u pëlqen të shesë iluzionin dhe e shijojnë. Pra, e ka thënë Bonaparte, nëse nuk e shmang do të përdhunimi shijoje. Këta nuk është se s'kishin mundësi ta shmangnin. Je i sigurt Se ja që e ka ku thënë kishin- Napoleoni Ja, ja mua s'më pëlqen. Dhe unë jam maskara, unë kam thënë të vërtetat e PD-s dhe të PS-s. Unë jam i poshtër e di. Dhe e mora çmimin. Më dënuan me vot, nuk më votuan. Dola shumë keq në zgjedhje, sepse kam thënë të vërtetën dhe PD dhe mërzit PS. se edhe unë shumë keq kam Ashtu, dalë, po. nuk ka problem. shok. Endri për shembull nuk e ka bërë të betejë brenda PD-s, se zgjodhi në mënyrë fushatë tjetër. Dhe unë jam i gëzuar që ta kanë marrë. Unë jam mërzit se s'kan I marrë më fitoi shumë ta. Ke- Jo për